Të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio, vazhdojmë të qëndrojmë së bashku në transmetimin tonë të drejtë për drejtë dhe gjatë ditës së sotme do të kemi domethënë linjat virtuele dhe në pjesën e parë të këtij emisioni do të ndërlidhemi me mysafiren e parë, e cila për momentin ndodhet në Shkup, mirëpo gjatë gjithë kohës së pandemisë ka qenë në Prizren apo në Kosovë. Është fakt interesant sepse domethënë ka qenë larg familjes, familja e saj ka qenë në Shkup, ajo ka vazhduar domethënë jetën e saj në Kosovë, gjithashtu edhe bashkëshorti i saj ka pasur familje në Turqi, kurse ai domethënë ka jetuar në Kosovë. Në një farë formë do flasim për një eksperiencë pak më të veçantë. Dhe kështu do të kemi në një linjë tonë të drejtë për drejtë zonjën Shejnur Thuma. Përshëndetje, dashur. Përshëndetje, Aleana. Unë të kam shumë gjanë dhe gëzohem që jemi bashkë sot, qoftë edhe virtualisht. Kënaqësia është e imja që do të kemi në emisionin tim. Është në fakt kjo hera e dytë që ne jemi bashkë në emision, por kësaj radhe në një formë pak më ndryshe. Do më thuash fillimisht se si ke kaluar në këto ditë të izolimit ti dhe familja jote, unë uroj që të jeni të gjithë mirë me shëndet, të gëzoni shëndet të plot, dhe më thuaj pak për eksperiencën e kësaj kohe të jashtëzakonshme. Faleminderit, fatmirësisht edhe unë edhe familja jeme jemi mirë me shëndet, jemi të shëndetshëm dhe kjo më gëzon pa mas dhe kjo ka qenë ngushëllimi im derisa kam qenë larg tyre. Eksperienca ka qenë pak si më e veçantë dhe po t'ja tregoj dikujt do dilte ndonjë skenar i mirë për ndonjë film. Shkaku që ishte çështje ditësh, unë u ktheva në Prizren të enjten dhe me idenë që do të kthehesha të hënën në Shkup, megjithatë ngela për 3 muaj atje. Në të njëjtën ditë edhe familja e bashkëshortit u thuan për në Turqi. Duke menduar që do të qëndrojnë atje për një javë, ndërsa ngelën po ashtu 3 muaj atje. Ka qenë një eksperiencë interesante, vetëm unë dhe bashkëshorti në shtëpi, me gjithat duke mbështetur njëri tjetrin shkaku i mungesës së familjeve për të dy ne, ka qenë pak më e lehtë për ta përballuar, mund të them. Vazhdimisht atij ja kam cekur se ai ndoshta edhe është mësuar pak shkaku që studimet i ka kryer në tetov dhe ka qenë jashtë larg familjes. Ai më ka ofruar mbështetje mua që ishte hera e parë që isha larg. Edhe vazhdimisht ja kam përcjellur, është një shprehje e turke që thot unë jam i kënaqur prej teje edhe Zoti qoftë i kënaqur gjithashtu. Këtë ja kam përsëritur disa herë, shkaku i mbështetjes së pakush që më ka ofruar. Falti ka qenë pak më e thjeshtë për ta përballuar, megjithatë malli dhe mungesa e prindërve, familjes është ndjerë gjithsesi. Sigurisht, por kjo përkrahje besoj ka patur një rol të rëndësishëm dhe këtu është para jo rëndësia dhe qëllimi i vetë juve të dyve, kuptohet. Në fakt, do na flisni pak për aktivitetet dhe me atë se çfarë jeni marrë gjatë gjithë kësaj kohe sa keni qenë domethënë të izoluar. Në Kosovë ka pasur një periudhë që nuk kam punuar as shito për postmarketet dhe banatorët, nuk ka punuar as një lloj biznesi vogël, kështu që për rreth 2 muaj kemi qenë të izoluar në shtëpi. Jemi munduar disi ta kalojmë kohën, edhe pse njeri jo mendon që kur ka kohë të lirë mund të arrij shumë çka, por periudha ishte atill që ishte depresioni psikologjik dhe nuk mund të bëj atë që dëshiron. Unë jam marrë me gatim dhe pastrim, nisi OCD në mua të ndikoj. Jemi përpjekur edhe të lexojmë, jemi përpjekur të merremi me kopshtari. Jam kyçur në disa kurse online në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kështu jam përpjekur disi ta kaloj kohën. Megjithatë nuk ishte as mirë pushimi sa që kemi menduar në kuptimin që njeri ka nevoj për punë dhe për qëllime të arrinë jetë, jo vetëm të pushojë. Po, do flasim pas edhe për çështjen e gatimit, se sa ke qenë kushtimisht të anezoja edhe në kuzhinë, edhe për çështjen e leximit, sepse kam përshtypjen që lexon shumë. Por mbi gjitha na flit pak se si është gjendja, do me thonë tani momentale në Kosovë. Për momentin ti je në Shkup, por me gjithat mund të bëjmë ndoshta një rezume të shkurtër se si ka vijuar tjetë situata atje. Mund të them që në Kosovë është menaxhuar disi pak më mirë nga autoritetet. Për këtë të regojnë edhe faktet, do me thonë ka raste vdekje më pak dhe raste më pak. Ata respektojnë autoritetet dhe ridikun, ndërsa në Maqedoni shihet pak si trimri rebelimi ndaj autoriteteve, qoftë edhe në të mirën e shëndetit tonë, mua më vjen keq shumë dhe vazhdimisht jam përpjekur që nëpërmjet rrjeteve sociale të jap mesazhin e kujdesit, panik po, panik jo, kujdes po. Megjithatë
vazhdimisht janë arsyetuar në arsyetimin që nuk njohim askend të infektuar me koronavirus. Momentalisht shumë po njohim, edhe më vjen keq që gjendja ka arritur deri këtu që të ketë edhe raste, edhe vdekje të shumta shkaku i pakujdesisë sonë. Unë apeloj deri te gjithë qytetarët që të gjithë të kemi më tepër kujdes qoftë për veten, por edhe për të afërmit tanë dhe për shoqërinë në përgjithësi, që të përmbajemi masave në mënyrë që të dalim sa më shpejt prej kësaj situate. Shembullimi për këtë, besoj që ka qenë Zelanda e Re, të cilët brenda 2 muajve nuk kanë asnjë rast aktiv, për të vetëm arsye që shteti ka qenë shumë rigoroz në masat dhe qytetarët kanë qenë të përpjekur në respektimin e atyre masave. Po, do të them po ta uroj dhe unë gjithashtu. Në fakt po ta bënim një krahasim në mes të masave që janë ndërmarrë në Kosovë dhe atyre në Maqedoninë e Veriut, sepse tani e gjysmë e Maqedonisë dhe gjysmë e Kosovës, si do i kishe përshkruar dhe si do i kishe vlerësuar? Megjithatë edhe pak përmende më herët që në Kosovë ndoshta ka pasur pak më tepër disiplinë kushtimisht thënë qytetare. Por mbi gjitha si do i kishe krahasuar dhe sa ke qenë kënaqur me masat të cilat kanë ndërmarrë autoritetet, qoftë në Kosovë, qoftë edhe në Maqedoninë e Veriut? Masat kanë qenë të mira në kuptimin që kanë qenë të mirë të qytetarëve, megjithatë respektimi i tyre nga të tjerët ka qenë nga qytetarët ka qenë pak jo i duhur. Siç e përmenda, në Maqedoni, me sa kam qenë informuar nga familjarët e mi këtu, nuk kanë qenë të mbyllura bizneset, kanë funksionuar dyqanet, çarshit dhe kështu me radhë, ndërsa në Prizren, po flas për qytetin ku kam qenë unë, kanë qenë të gjitha të mbyllura. Aktiviteti vetëm që kemi mundur të bëjmë ka qenë xhiro me vetur, edhe atë besoj që ka qenë shumë një pamje jo e bukur në kuptimin që ka qenë si pamje lufte, të them të drejtën, kuptimin që nuk ishte njerëz rrugëve, gjithçka e mbyllur dhe ishte pak si situatë frikshme. Megjithatë ndoshta kjo ka ndihmuar që atje të ketë më pak raste dhe të ketë një rezultat më të mirë në këtë aspekt. Tani, me që masat janë liruar në të dyja shtetet, po vrej një relaksim të qytetarëve, gjë që nuk duhet të jetë. Me gjithat, nuk e di, uroj të vedisohemi. Po, do na flasish pak edhe për çështjen e kalimit të kufirit, sepse di që ke pasur një derë të madhë derisa je kthyer në Maqedoni, sigurisht testi PCR, pastaj vet izolimi, me çfarë edhe i vazhdon që ti jesh domethënë në vet izolim, në përgjithësi sa ke hasur në vështirësi dhe si ka vijuar kjo procedurë e të kalimit të kufirit? Unë të them të drejtën, do kësha bërë shumë më heret kalimin e kufirit, po që se bashkëshorti nuk do të ishte i vetëm në Prizren, me gjithatë kam pritur të vi familja e ti që të mos ngelet vetë. Në momentin që ata janë kthyer, unë kam bërë kërkes deri te ambasada Republikës Maqedonisë në Prishtinë, që të më ndihmojnë në lidhje me këtë çështje. Fatmirësisht, ata kanë reaguar me njëherë për ta caktuar një termin tek Instituti për Shëndet Publik në Kosovë, sepse ka qenë instituti vetëm i licencuar për ta bërë testin për COVID, ku nuk është, si thonë populli, kysmet. Unë brenda 2 ditëve mu paracitën, me gjitha ata në Prizren kanë keq kuptuar që unë kam qenë në Maqedoni dhe tani jam kthyer në Prizren dhe nuk kanë dashur të më bëjnë testin, që është dashur të presë edhe një javë, derisa kam shkuar dhe vetë kam kërkuar të bisedoj dhe të asqaroj situatën atyre në institut. I falënderoj nga zemra se kanë qenë shumë mirë kuptues, më kanë bërë testin, kam pritur një periudhë dhe e kalova, ndoshta pse doja shumë dvija në Shkup, e kalova me shumë lehtësi. Tani do me thënë një në vetë izolim në Shkup, sa e respektonë këtë masë të qeverisë, apo kontrolohesh ndoshta nga ana e autoritetetve her pas heret, bëjnë do një vizit ashtu në shpi për të kuptuar se nëse e respektonë këtë masë? Një kanë këtyr edhe me që nuk kanë ardhë policiat më kontrolohen, një disi njësa të dëshkrohen, tash mos është e kotë fundimi e mbyllur, po vesha ka, me gjithat e kam respektuar në maksimum edhe pse të tjerët për e thmeje vazhdimisht më kanë inkurajuar dil se nuk është asgjë. Me gjithat unë para pëlqej të jem e përpik në atë që më është thënë dhe me që unë e kam fatin momentalisht të jem këtu dhe besoj që ka pasur shumë raste kur nuk kam mundur besoj dhe kam menduar se jam në ëndër, a është e vërtet që momentalisht jam këtu. Unë jam falënderuese për faktin që jam pranë familjes dhe do qëndroja edhe 14 ditë të tjera, po që se
Sigurisht, po. Ndërkaq që gjatë kohës së izolimit, kemi parë shpesh që ke pasur në përjetet sociale të postuara edhe ushqime të ndryshme apo receta të ndryshme të gatimit për të mbajtur, kuptohet, moralin e të gjithë atyre të cilët gjithë asaj kohe ishin të stresuar dhe në ankth. Por si ke qenë në fakt me çështjen e gatimit, me çështjen e ushqimeve, gjithashtu sa të ka ndihmuar bashkëshorti në këtë drejtim? Bashorti është gurman i shkëlqyer, nuk mund ta imagjinosh se sa mirë i vren ushqimet, edhe diçka që ndoshta të tjerët nuk do vrenin që ke hedhur në te, ai është ekspert i kësaj çështje. Ai është në pjesën e gurmanit, unë kam vërë pjesë të ajo përgatitësja, me gjithat jam përmirësuar dukshëm, duke pasur parasysh që çdo ditë është dashur të përgatis ushqim. Gjo që në raste normale do kishte bërë mamaja imo se mamaja e bashkëshortit. Me gjithat, jam krenare për progresin që kam arritur në kuzhinë, edhe sidomos për faktin që ishte dhe Ramazan dhe njeri ju përpiqet që ta përjetoj atmosferën e Ramazanit në mënyrën sa më të mirë të mundshme, me gjithë shka që mund të ofroj një sofër iftari. Pra ndaj edhe uroj shumë që ky hobi mi të gatuarit të vazhdoj edhe më tej edhe të bëhem një eksperte në këtë çështje. Sigurisht, megjithatë ti ke shijuar edhe ushqimet e nënës tani më tek kthyer në Shkup. Ke një recetë të veçantë, kam përshtypjen. Edhe në mami im është gatuese shumë e mirë, edhe këtë din gjithë që na njohin. Atë që e kam unë favorite prej saj janë pitet, edhe kam theksuar disa herë në rrjetet sociale, shumë më kam munguar. Në ditën që kam ardhur të nesërmen, ajo më ka përgatitur edhe them të drejtën u zhyta në to edhe kam humbur kontrolin se sa kam ngren. Ishin shumë qishme dhe uroj që gjithkush t'ua di vlerën nënave ata që nuk i kanë zoti i mëshirov dhe i bashkov në parajs. Po, jemi mësuar në fakt Shenur që me mysafirët kur kemi pasur kështu intervista në forma virtuele të kenë një raft me libra apo bibliotekë pas shpinës e tyre. Në fakt kjo nuk ka ndodhur me ty, por jam shumë e bindur që gjatë gjithë kohës e izolimit ke lexuar shumë, sepse kemi diskutuar edhe kështu privatisht për titujt të cilët dhe i ke lexuar dhe gjatë gjithë kohës, domethënë e marr konkretisht edhe me lexim. A mund ta flasish pak në lidhje me këtë përvojë dhe eksperiencë, dhe cilat do të ishin fakt ato tituj që do t'i kishe rekomanduar për të gjithë ata që i takojnë sigurisht moshës thënde, por edhe për gjithë qytetarët, të kenë ndonjë ide apo ndonjë opinion në lidhje me disa nga opsion në fakt në lidhje me disa nga titujt të cilët ti ke lexuar? Të them të drejtën, nuk ka mundur të lexoj atë sa është dashur të lexoj. Njeri kur ka kohë të lirë mendon se do mundet, megjithatë jo. Sigurisht jam përkushtuar edhe mësimeve pak më shumë shkaku që është viti i fundit, semestri i fundit i studimeve të mia. Megjithatë dy tituj që unë do t'i veçoja që kam lexuar ka qenë Becoming, Michelle Obama, dhe Fuqia e ndërdijes. Fuqinë e ndërdijes do ta kisha vequar si një libër që më ka lënë shumë përshtypje, si një shembull që njeriu kur don dhe kur i dërgon mesazh universit dhe sidomos lutet me vendosmëri që lutja e tij do të pranohet, gjithçka i realizohet. Kjo më ka lënë jashtëzakonisht shumë përshtypje dhe do ta kisha rekomanduar të gjithë leximdashësve, por edhe të tjerëve, që ta marrin për shkak se do u shërbejnë për të qarë në jetë dhe për të arritur aty ku duan. Po, në fakt, mësimin online përmende pak më herët, ti vjon studime, do me thonë, për psikologji, unë të dëshuria pak të flasim në lidhje me atë se sa jendare kënaqur nga ana e mënyrës ligjërimit online apo provimeve, se si që keni mbajtur, do me thonë, kam përshtypjen që gjeke përfunduar dhe provimin e fundit për këtë sezon, për këtë afat të provimeve. Po, mësimi online ka qenë interesant, një eksperiencë pak më ndryshe, qëfar ka pasur avantajë dhe disavantajë të vita, sigurisht nuk është si kur të jesh në klasë, në amfiteatër. Me gjithat një gjithë që më kalim përshtypjen se studentët cilët zakonisht janë pak më introvert dhe nuk kanë dëshirë shumë të ekspozohen gjatë orëve, në chat dhe në Zoom kanë qenë shumë aktiv. Dhe kjo më ka gëzuar jashtë mase, shkaku që u është dhënë edhe atyre hapësira për ta treguar veten, për të pyetur dhe për të qenë aktiv gjatë orës. Disa avantazhet kanë qenë që është pak e lodhshme të qëndrosh para laptopit për disa orë të tëra, varësisht prej orarit të ligjëratave. Megjithatë,
nuk është që nuk mund të diçka që nuk bëhet. Përderisa kishte një situatë të tillë, unë jam falënderuese teknologjisë dhe zhvillimit të saj që na mundsoi që të mos ngelemi prapa. Universiteti Ndërkombëtar Ballkanik kanë qenë prej të parëve universitetet që kanë aplikuar mësimin online. Brenda 2 javëve jemi adaptuar në situatën e ri dhe kemi vijuar mësimet ligjëratat pas një problem. Për sa i përket provimeve nuk do rekomandoja pasi që është më mirë kur je me mua më duket kur fokusohesh me laps dhe letër në dorë. Megjithatë në këtë situatë na duhet të adaptohemi, të përshtatemi edhe t'ia dalim më së miri me atë që na ofrohet. Po megjithatë ke pasur një sukses edhe kësaj here të jashtëzakonshëm në provimet e tua me një notë të lartë mesatare, unë përgëzoj shumë. Në fakt do doja pak të flasim edhe në çështjen e psikologjisë, me që je pjesë e psikologjisë, si ka ndikuar dhe si ndikon vetë izolimi apo karantina në vetë psiqikën e një individi, sepse e kam theksuar edhe më herët që ndoshta fjalën karantinë, izolim, më herët e dinim vetëm si një term kështu edhe nuk e dinim kuptimin. Kurse sot na është bërë fjala e dytë jona, si ndikon e gjithë kjo në karakterin, në personalitetin e një individi? Unë nuk kam bërë studime lidhur me këtë, me gjithat kam lexuar disa për efektet e karantinimit, vetizolimit, situatës e pandemis tek njerëzit, dhe mund thuhet që ka pasur një efekt të jashtëzakonshëm në shëndetin mendor të tyre, ka pasur efekt edhe të ata që nuk kam pasur ndonjë problem të natyrës së tillë, e sidomos për ata që veç më kanë qenë të prekur nga ndonjë çrregullim i shëndetit mendor, ka qenë stresi, ankthi, depresioni kanë qenë të shtuara, sidomos në fillime kur po ballafaqoheshim me diçka shumë të re, nuk e dinim, nuk e dija ju kujtohet, për shembull kishte dyndje të mëdha të popullit në markete, për shkak se njeriu piramida e Maslovit fillimisht mendon mbijetesën, dhe ka menduan për mbijetes, të kemi për ngrëm, për të pirë dhe një kull të pikot. Gradualisht ajo s'kur u relaksua, me gjithat, unë mendoj se efektet e pandemis janë të pranishme dhe do vazhdojnë të jenë të pranishme për një kohë. Është e mirë që gjithë se cili prej nesh të përpiqet në mënyrë sa më të mirë të ballafaqohet me gjithat që i vjen, qoftë me efektet ekonomike të pandemisë, qoftë me efektet shëndetësore, qoftë me efektet psikologjike. Një shout-out të madh për nënat, prindërit të cilët kanë qenë me fëmijë në shtëpi dhe është dashur që të marrin barën edhe të mësim dhënësve. Besoj që periudha më e vështirë ka qenë për ata dhe ata janë ballafaquar më së vështiri me këtë gjendje. Uroj shumë që të kemë fituar një mirënjohje për atë që e bëjmë, prandaj edhe dua që ti cek si një kategori e njerëzve që kanë dhënë mund gjatë kësaj periude. Po. Në fakt cilët janë disa nga aktivitetet të cilët duhet i ndërmarrin në shoqëria qytetare gjatë kohës kur ata janë të izoluar apo në vetë izolim, sepse ndikon, e theksuam pak më herët izolimi, por ndoshta me disa aktivitete të kalohet pak më lirshëm. Mendoj që është më e mira që gjithë se cili të bëj atë që e bën atë të lumtur, është krejt okej edhe është krejt on normale që të ndihesh keq, që të ndihesh i zën frym, që të ndihesh i mbyllur, i robruar. Me gjithat, kur e mendon njeri që është për të mirën e ti, për shëndetin e ti, gjithsesi se do të duhet të balafaqohet me atë dhe të përshtatet me situatën. Disa mund të kenë gjenë prehje në lexim, disa në vrapim, disa në ushtrime në shtëpi, disa me metoda të ndryshme, por me që daj nga dalë po i afrohet fundi, besoj që do dalin fitues nga e tërë kja. Po, në fakt, qëfar mendon se qëfar përfitoj njeriu, apo qëfar mësoj nga e gjithë kjo gjendje e jashtëzakonshme, cilit ishin ato mësimet të cilët ne si qytetar, apo si njerëz, si krijesa njerëzore i mësuam, dhe sa është e aftë kjo krijesë njerëzore që pasi të tejkalohet të gjithë kjo, të a di vlerën më shumë disa gjërave, për shembull mjekëve, të a di vlerën më shumë familjes, dhe të bëhet ndoshta më i mirë, më human, më solidar me të tjerët, me shoqërinë. Çfarë ka mësuar nga e gjithë kjo sipas teje? Se cilin ndoshta ka mësuar vlerën e asaj që i ka munguar ose me atë me cilën është balafaquar, si që përmenda ata të cilët janë prekur nga virusi, do dinë më shumë vlerën e mjekëve dhe kontributit të pakush që ata japin në tërë këtë gjendje, disa të tjerë që janë prekur ekonomikisht do dinë më shumë vlerën e punës, disa të tjerë që janë prekur nga lartësia në familje do dinë më shumë vlerën familjes,
dhe disa të tjerë të cilat i kam përjetuar të gjitha këto bashkë, do din vlerën dhe të gjitha këtyre bashkë. Personalisht një mësim që unë kam dhënë nga kjo është se njerëzit të rjetën kërkojnë pushimin, të rvitin presin pushimin, dhe në momentin që u dha pushimi, gati 3 mujor, dhe kishin për të ngrënë, kishin për të pirë dhe mund të pushonin, nuk u pëlqente, sepse njeri nuk është krijuar për të pushuar, njeri është krijuar për të pasur një qëllim, për të vepruar dhe për të arritur atë qëllim. Uroj shumë që gjithë se cili prej nesh të gjenë domethënien e jetës së vetë, qëllimin e jetës së vetë, edhe bashkarisht të arrim deri te ai qëllim, ta përmbushim atë. Po, dhe Shenur, cili do të ishte ai apeli ose porosia për në fund për të gjithë qytetarët? Unë nuk e konsideroj veten të denjë për të dhënë apele dhe porosi, me gjithat doj porosisja shumë, që t'i duan njerëzit që i kanë, të kujdesen për njerëzit që i kanë, edhe të jenë mirë njohës për të mirat që i posedojnë, sidomos për shëndetin. Uroj gjithat mirat për gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, për gjithë njerëzit e botës, dhe shpresoj që sa më shpejt të dalim nga kjo situatë më të fort edhe më të mirë, sidomos njerëz më të mirë. Unë falenderoj shumë për këtë linjë të drejtë për drejtë, këtë linjë virtuele. Uroj që kur të të kalohet të gjithë kjo, t'ju kemi edhe në për studio tona me temat e tjera, ke qenë, do me thamë, pjesë e emisioneve tona, por sigurisht që do të mirëpresim edhe në të ardhmen. Falenderoj shumë nga zemra për gjithë këtë kontribut, të dëshiroj shumë shëndet ty dhe familjes tënde dhe uroj që sa më shpejt të kalohet të gjithë kjo dhe të rikthehemi në normalitet. Falenderit shumë edhe për ty, ishte nder dhe knaci, të uroj gjithat mirat, suksese dhe mbarësi për juve dhe televizionin tuaj. Shumë falenderit, shumë falenderit. Pra të nderuar shikues, kishim kështu në linjën e parë apo mysafirën e parë të ditës për sot, kurse këtu do të bëjmë një shkëputje publicitare dhe të rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit.